Mami ka qenë shumë e bukur në krahasim me mua dhe më duket sikur ka. Jeni të dyja shumë të bukura. Sikur ka bër hile, sikur ka bër hile sepse unë do t'i doja ti kisha ato lloj mollzash për televizion, mami ishte e lindur. Po Iva mund t'i bësh Iva. Për televizion mund t'i bëj moj moshën përpara e kemi. Ishte e lindur për të marrë. Tani jemi fiksë moshën për të prekur diçka në fytyrë, kështu që kishte edhe zërin shumë të mirë dhe mund të ishte bër ndoshta edhe në radio apo në televizion, kishte një zë shumë të bukur. E zërin nuk e bëjmë dot, nuk e ndryshojmë dot në këtë kohë. Po mollza po. Çfarë ti bëjmë? Dhe por un kam qenë më i lidhur me babin, është. E vajzat. Vajzat. Nga mami doja të dija çfarë ke marr. Nga mami flokët. Flokët vetëm, fizikisht po them. Edhe ajo ma thot me një krenari, shqyr që ke marr këmbët e mia. Sepse i ngjaj komplet gjyshes dhe mund të kisha marr këmbët e gjyshes që nuk i kishte si shishe shampanjë siç e kishte mami.